إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله سبحانه وتعالى فالندرويم وتم بريتي ندهم دفالي كركويم صلوات دا سلام تونا يدرغيم داشوري تون محمد صلى الله عليه وسلم familjes ti, shokëve ti dhe gjithë atyre që e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër nderuar, me lejen e Allahut Azza wa Xal, me ndihmën e Allahut Azza wa Xal, arrim së bashku në natën e fundit. Takohemi në këtë muaj të madh, në këtë muaj të bekuar, edhe këtë natë. Dhe ashtu siç ishte fillimi, ashtu siç i përmendëm dhe i tham fjalët në fillim, si ta presim Ramazanin, si ta shfrytëzojmë Ramazanin, si ti kalojmë ditët edhe netët e Ramazanit me një shpejtësi të madhe, kaluan ditët dhe kaluan netët, ashtu siç tha Allahu në Kur'an, ejjamen ma'dudat. Disa ditë të numruara, disa ditë të cilat kaluan me shpejtësi, mbaret se cili prej nesh, çka kemi marrë nga ato ditë dhe nga ato netë. Megjithatë, për sonte, për fund të këtyre netëve, do kisha trajtuar tri pyetje për se cilin prej nesh. E para, a jeni lodhë? Ramazani erdhë, Ramazani përfundon. A jeni lodhë në këtë muaj të bekuar? A jeni lodhë me ibadet ndë Allahut Azza wa Xal? A jemi mundu që ti shfrytëzojmë ditët edhe netët? A jemi mundu që ti shtojmë ibadetet? Se cili prej nesh, në mendjen dhe në zemrën e ti, e thot spaku një, elhamdulillah. Kemi agjeru, elhamdulillah. Jemi fal, elhamdulillah. Ndoshta edhe vullnetare na file, elhamdulillah. Kemi lexu Kur'an, elhamdulillah. Kemi bo dhikër, elhamdulillah, e kështu me radhë. A jemi lodh? Inshallah jemi lodh pak. Inshallah jemi lodh. Inshallah spaku tjetë, ky muaj që dikujt prej neve spaku pak ndjen dhimbje në kont e ti duke qëndru pak ma gjatë në namaz. Dikujt t'i dhem pak shpinë e ti që ka qëndru pak ma gjatë në namaz. Dikush djersohet se ndoshta ngusht edhe pak nxehtë, po këto janë raste të cilat ne ndoshta nuk i kemi as njëherë gjatë gjithë jetës, as njëherë gjatë gjithë vitit. Kur, brenda gjithë vitit, ne jemi djersu në ibadet. Kur? Kur, brenda gjithë vitit, ne jemi lodh, jemi mundu pak ma shumë në ibadet. Me gjithate, nëse jemi lodh dhe jemi mundu pak, elhamdulillah, pyetja e dytë, a jemi knaq? A është një lodhje të cilën njeriu e ban, mundohet raskapitet dhe në fund thotë, ajt, elhamdulillah, shqyqir që u kry, se jemi lodhë. A është e këtil? Apo është një lodhje dhe një mundim në të cilën njeriu
kënaqet, kënaqet zemra dhe shpirti i ti, se cilin musliman, i cili ështu dhe i cili nuk ështu, nëse i ban pytje, a jeni kënaq në Ramazan, pasha Allahun po. Elhamdulillah, jemi kënaq dhe kemi kalu qaste dhe përjetime të ralla, që këto përjetime nuk ka mundësi t'i gjim, as kun tjetër. Dhe këto përjetime nuk i ka për vetë se ai i cili është musliman. Elhamdulillah, po kjo është feja Allahut azza wa xal, që jo që i afrohet, as që ka mundësi t'i përngjan dikush tjetër. Nuk ka kësi lloj përjetime dhe këtë lloj kënaqësie nuk e gjen askund. Sifiri, iftari, agjerimi, ibadeti, rukuja, sejdeja, Kurani, po këta janë përjetime të cilat njeriu nëse edhe jep çdo gjë për t'i arrit, s'ka mundësi që t'i arrin. Kjo është vetëm prej Allahut azza wa xal. Kjo është një mirësi e madhe nga Allahu azza wa xal. A jemi kënaq? Elhamdulillah. Dhe pyetja e tretë që e trajtojmë për fund, a jeni mërzit? Me lejen Allahut azza wa xal, i vjen fundi dhe vjen momenti që këtë mysafir të madh, këtë mysafir të bekuar, këtë mysafir të shtrenjt, që ne e patëm shtëpi, ne e patëm në xhami, ne e patëm në rrug, ne e patëm mes njëri tjetrit dhe kaluam qaste të ralla edhe të këndshme, vjen momenti që mysafirit duhet mi thonë lam të mirë. Vjen momenti që mysafirin duhet të apërcjellin. Vjen momenti që këto kënaqësi që i përjetuam së bashku, me njëherë pas një dite dy, do të na mungojnë. Dhe do të na mungon sifiri bashkarisht. Do të na mungon iftari bashkarisht. Do të na mungojnë ibadetet bashkarisht. Po ndoshta do të na mungojnë edhe shumë ibadete tjera të rëndësishme që shumë prej njerëzve i marrin në përkam. A jemi mërzit? A mërzitemi? Mërzitemi. Mërzitemi nga se vetëm si të përfundon muaj i bekuar, vetëm si ta përcjellim mysafirin, hapen dyrt e xhehenemit, mbyllen dyrt e xhenetit dhe lirohen shejtanët. A mërzitemi? Mërzitemi nga se vetëm sa ta përcjellim mysafirin, do të shohim që në mesin ton plot prej njerëzve të cilët kanë agjeruar, do të alon namazin, do të alon agjerimin, do të alon ibadetin, do të ju kthehen edhe njëherë harameve në të cilët kanë qenë maheret prej ditës parë. Prej në ditën e bajramit organizohen bajram party, organizohen koncerte, organizohen harame në emër të festës më të madhe të dinit Allahut azza wa xal. Në bajram organizohet bajram, fest, koncert me muzikë, me këngëtar, me këngëtare, me harame, me shkuja dhe femra. Pas Ramazanit, pas këti ibadeti, direkt në harame, automatikisht e nënkupton që disa prej njerëzve nuk kam pas Ramazan. Ata të cilët në këtë njërë kanë bajram, ata në realitet fare nuk kam pas Ramazan. Dhe kjo është një fatkeci e madhe, e cila ka plon një numër të madhë muslimanve. Me njëherë, dilë dhe vizitoj xhamit dhe e sheqo për fatkeq në namazin e drekës dhe t'i këndis, po edhe takshamit edhe të jacis, gjemati nuk është e gjemat. Ne kuptem, ibadeti, imani, nuk është si kur që është në Ramazan, me gjithate, nuk guzon të bije, deri në atë shkallë, nuk guzon të bije imani, që njëriu tale namazin komplet. Nuk guzon të bije imani, që njëriu t'ju kthehet harameve, të cilat i kalon Ramazan dhe t'i vazhdon pas bajrami. Allahu Azza wa Jall than Kur'an, wa'bud rabbeke hatta je'tieke li jekin, adhuroje Allahun derit vjen vdekja. Jo, adhuroje Allahun derit vjen bajrami.
Por fat keq ka prej njerëzve të cilët me ditën e Bajramit i japin fund Islamit. Me ditën e Bajramit përfundon Ramazani, nuk përfundon Islami. Dhe ashtu siç ka thënë Ebu Bekri radhiyallahu anhu, ai i cili e ka adhuruar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka vdek. Ai i cili e ka adhuruar Allahun, Allahu nuk vdes kur. Ai i cili e ka adhuruar Ramazanin, Ramazani përfundon. Ai i cili e ka adhuruar Allahun, Allahu nuk përfundon asnjëherë. Andaj besimtari duhet të jetë prej atyre i cili është me ibadet, i cili është musliman në Ramazan, i cili mbetet musliman edhe pas Ramazan. Dhe mos jetë si ajo gruaja, si ajo plaka, për cilën tha Allahu Azza wa Jall: "Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha." Mos u bani si ajo gruaja e cila i merr krapzat, e cila fillon edhe punon, e cila ban gati veshjet që i kanë bë gratë më herët, duke u mundu me javë dhe me muaj, dhe në fund e tërheq vetëm një pej dhe prishet ajo komplet. Besimtari duhet ketë kujdes. Ti e përgadit gjemperin, e përgadit jelekun, përgadit veshje me muaj, dhe në fund përfundon çdo. Ti mundosh me namaz, me ibadet, me hatme, me Kur'an, me dhikr, me krejt, dhe në fund ditën e Bajramit vetëm e tërheq një pej dhe bie krejt nuj. Dhe kjo është fatkeqësi e madhe. Andaj se cili prej neve nuk është çështja vetëm t'i bëjmë ibadetet, sa është më rëndësi edhe t'i ruajmë ibadetet. Ibadetet i kemi bo, elhamdulillah, është më rëndësi që këta ibadete t'i marim në heret. Se ka për njerëzve të cilët i bëjnë ibadetet dhe i lanë dunja. Lodhët mundohet dhe kret ajo i mbetet në dunja. Fitimtar i suksesshëm është ai i cili i bëjnë ibadetet, i ruan i badetet dhe i merë me veti në ahiret. Andaj se cili prej neve duhet mundohet, vjen Bajrami, është fest dhe është gzim, nuk përfundon i badeti. Me njerë pas Bajramit kemi afat një muaj që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, kush i agjeron ditët e Shawalit. Me njerë pas Bajramit, për çfarë arsye? Që ne të vazhdojmë edhe më tutje me ibadet. Kush e agjeron Ramazanin dhe pastaj ja bashkangjit edhe 6 ditët e Shawalit, është si kur ta ketë agjeruar gjithë jetën. Për çfarë arsye? Për çfarë arsye? Si kur ta ketë agjeruar gjithë jetën, tha Thawbani radiallahu anhu, Ramazani 30 ditë, gjdo ditë sa 10 e kash përblimin të Allahu Azza wa Jall, 30 nga 10 bajnë 300. Edhe 6 nga 10 bajnë 60, automatikisht numrohet 360 dit. Dhe pas 360 ditve vjen Ramazani tjetër, që t'i agjeron Ramazanin edhe 6 dit e Shawalit. Dhe nëse vazhdon kështu është si kur me pas agjeru gjithë jetën. Andaj kërkohet prej besimtarit në Ramazan edhe jashtë Ramazanit të mundohet dhe të vazhdon me ibadete, të ruan ato ibadete dhe del para Allahut Azza wa Jall me gjitha ato ibadete. Në para se të përfundem, prej juve dhe prej atyre të cilët na kanë përcjell edhe nëpërmjet faqeve të internetit, na kërkojmë halallëk aty ku kemi gabu. Kërkojmë halallëk nëse dikand e kemi randu, nëse dikund e kemi qërtu, dhe lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu Azza wa Jall gjithve na i fal gabimet, Allahu Azza wa Jall gjithve na i fal gjunahet. Lusim Allahun Azza wa Jall, Allahu na i pranon ibadetet tona, namazin, agjerimin, hatmet, dhikrin, duan, sadakan dhe çdo ibadet që e kemi bë në Ramazan dhe jashtë Ramazanit. Amin. Para se të përfundojmë, pyetja e fundit për sonte dhe inshallah përfundojmë, pyetja e fundit e cila ka shpërblim 3 libra dhe është pyetje e lehtë, megjithatë mos ta lëm natën e fundit pa pyetje edhe pa shpërblim.
Përgjigja ka shpërblim, se pyetja nuk ka shpërblim, përgjigja ka shpërblim tri libra. Kush na thot tri gjëra të cilat kanë të bëjnë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam? Sa Ramazan i ka agjeru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Sa her e ka kry haxhin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Dhe sa her e ka kry umrën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Pra janë tri gjëra të cilat ndërlidhen me jetën e tij dhe janë tri libra të cilat janë shpërblim për këtë përgjigje. Ai i cili nuk ka fol, ka përparësi. Ha, a ka fol a gazi? Natën e parë dhe natën e fundin duket. Inshallah, hajde a gazi. Sa Ramazana? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka agjeru 9 Ramazana. Një një libër u kry. Sa her haxhin? Haxhin një her. Haxhin e ka kry një her. Edhe libri i dytë. Sa her e ka kry umren? Një her. Umren një her. Libri i tretë, problem. Umren e ka kry pak ma shumë. Ma shumë se haxhin. Po një her, jo, dy her, jo. Nga edhe një. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam umren e ka kry 4 her. Pra haxhin një her, umren 4 her. Pra librat i takojnë inshallah agas haxhi dhe inshallah përgjigja është sakt. Inshallah mjaftem me kaq. والحمد لله رب العالمين وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك